Megjithëse kanë kaluar më shumë se 5 vite nga prezantimi i projektit Velira, punimet për të nuk kanë përfunduar ende. Projekti shumë debatuar Velira, që nga prezantimi i tij është shoqëruar me kundërshti, protesta të shoqërisë civile, por edhe betejë ligjore. Në nëntor të vitit që lam pas, Bashkia e Durrësit anuloi procedurën e mërtuar faza e 4 të sheshit publik përpara hyrjes së portit Durrës, pasi u konstatua se dokumentet e tenderit përmbanin gabime ose mangësi të rëndësishme. Me një vlerë prej 248 milion lekë që do të shërbenin për realizimin e veshjes së sipërme të strukturës, kjo fazë e punimeve pritej të zgjaste një vit, duke shtyrë kështu edhe më shumë afatin e përfundimit të projektit. Pak vite më parë, gjykata administrative shkallës së parë vendosi pezullimin e punimeve pas një padije të organizatave të shoqërisë civile. Por ky vendim u rrëzua nga gjykata administrative apelit, e cila i hapi rrugë ndërtimit të strukturës me hekur dhe beton. Më herët, në majën e vitit 2020 u miratua edhe një fond shtes prej 850 milion lekësh si shtes kontrate për vimësinë e punimeve. Kostoja e këtij projekti fillimisht u përllogarit rreth 6 milion euro. Por në këtë pikë, jo vetëm nuk dihet se sa do të kushtoj, por as se kur do të përfundojnë punimet. Shoqeta për mbrojtjen e vlerave të Durrësit ka paralajmëruar ndërkaq përmes një postimi në rrjetet sociale se së shpejti do të realizohet një përballje midis dy arkeologëve të shoqërisë civile dhe dy arkeologëve të shtetit në një seancë gjyqësore për projektin Velira. Në një komunikim telefonik, arkeologu durrësak Fatos Tartari konfirmon se do të dëshmojë në prokurori, duke u shprehur besim plot te mbështetja e Bashkimit Evropian për mbrojtjen e zbulimeve arkeologjike të prekura nga ky projekt, duke cilësuar si një përbindësh që nuk ka asnjë lidhje me Durrësi, Velirën. Velirën presim të thrasin në prokurori. Do të thejmë atë që duhet, do të thrasin në prokurori. Bashkë të Sazan Gjurin. Ato kanë shumë shpresa, kanë gjetur dhe mbështetjen e Bashkimit Evropian, pra Bashkimi Evropian do japi aq fonde që të ruhen ato që kanë vetur atje. Aq sa ka, që është fjala, që është për Durrësin është një përbindës. Lidhje ka Durrësi atje me Durrësin. Ti ke qenë, ke qetitur atje, atje. Durrësi është një priti pa parë. Si janë, as i kendet me dheu, që me dheu ka një urbanistik, një arkitekturë, etjere. Pak javë më parë, gjykata e apelit në Durrës ka vendosur të rikthej në gjykatën e shkallës së parë çështjen Velira, me argumentin që hetimet nuk kanë qenë të plota. Ky hapi ndërmarr i lë rrugë të lirë rihetimeve, ndërkohë që është rradha e palëve të paraqesin provat dhe qëndrimet e tyre në gjykatë.